Bëhe shqetësuar se situata në Shqipëri mund të përshkallëzohet, portali EU Reporter thekson se Brukseli ka kërkuar që opozita t'i jap fund bojkotit. Rama i përgjigjet opozitës për bllokimin e rrugëve të hënën nuk trembemi nga presionet, personazhet e 97-s janë ngujuar në çadër se kanë frikë nga drejtësia. Basha akuzon kryeministrin se ka përgatitur dështimin e negociatave për zgjidhjen e krizës, Rama kërkon të blejë opozitën me zgjedhjen e presidentit të ri. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve u bën thirrje partive të dorëzonin listat e kandidatëve për deputet brenda datës 29 prill, nuk do të ketë asnjë shtyrje afati. Policia zbulon detaje të reja për grupin e drogës që u godit në Tiranë, të gjithë të arrestuarit me precedent penal, dyshime se heroina vinte nga Turqia. Mirëmbrëma shikues të nderuar dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Vision Plus. Opozita ka paralajmëruar të hënën bllokimin e trafikut në të gjithë Shqipërinë, por Brukseli trembet për shkallëzimin të situatës. Këtë shqetësim e ngre portali EU Reporter, i cili analizon zhvillimet politike në vendin tonë. Në shkrim theksohet apeli përsëritur i zyrtarëve të lartë të Brukselit drejtuar opozitës që të ndërpres bojkotin dhe të kthehet në kuvent. Qarqet diplomatike të Brukselit i druen skenarit të dhunës dhe trazirave në Shqipëri për shkak të protestës të opozitës dhe paralajmërimit për përshkallëzimin e saj duke nisur nga dita e hënë, kur përkone dhe vizita e delegacionit ndërmjetësues të Parlamentit Evropian. Portali EU Reporter në një shkrim analizë thekson se opozita i ka rezistuar thirrjeve të përfaqësuese së lartë të Bashkimit Evropian Mogherini për të dhënë fund bojkotit dhe për t'u kthyer rrugës institucionale parlamentare duke marrë pjesë në procesin e vetingut, por sipas analizës situata mund të përshkallëzojë të hënën. Të hënën, opozita shqiptare paralajmëroi se do të bllokojë rrugët si pjesë e protestës së saj dymujore për qeveri teknike, që do të drejtoj vendin drejt zgjedhjeve. Lideri demokrat Lulzim Basha i ka kërkuar mbështetësve të blokojnë rrugët kombëtare në mesdit në 24 prill, ditën kur negociatorët e Parlamentit Evropian pritet të mbërrin në Tiranë. Ështuar frika se vizita e delegacionit të Parlamentit do të koincidojë me shpërthimin e dhunës në rrugët e Tiranës. Sipas EU Reporter, kjo frikë e qarqeve diplomatike në Bruksel është shtuar nëse merren për bazë edhe komentet e bëra nga Basha për mbështetësit e tij të tipit doni luftë, luftë do të ketë. Kërcënimet për dhunë kanë lënë në hije zgjedhjet e qershorit. Portali saktëson se përveç kreut të Komisionit të Jashtëm në Parlamentin Evropian McAllister dhe raporterit për Shqipërinë Fleckenstein në Tiranë do të vijë edhe një përfaqësues i lartë i kancelares Merkel, ndërsa nuk do të jetë eurodeputeti slovak Kukan për shkak të angazhimeve të tij të tjera. Një zyrtar i Parlamentit Evropian thotë se Europa po përgatitet për opsionin e bojkotit të zgjedhjeve nga opozita. Duket qartë se Europa po përgatitet për skenarin që Partia Demokratike nuk do të marrë pjesë në zgjedhje. Mendoj se kjo do të jetë vështirë, por e menaxhueshme. EU Reporter përfundon analizën e saj me apelet në kohë të përfaqësuesve të lartë evropian drejtuar opozitës, përfshirë edhe dy ministrat e jashtëm Gabriel e Konders, që vizituan këtë javë Tiranën për të dhënë fund bojkotit të parlamentit dhe për të marrë pjesë në zgjedhje. Lideri i majorancës i bën të qartë opozitës se nuk do të ketë asnjë tërheqje përballë presioneve me bllokime rrugësh. Edi Rama akuzoi Partinë Demokratike se po mbron gjyqtarët e korruptuar dhe se ka frikë nga drejtësia. Sipas kryeministrit, protagonistët e trazirave të vitit 1997 janë ngujuar në çadër. Kryeministri Edi Rama ka reaguar ndaj paralajmërimit të opozitës për të përshkallëzuar protestën duke bllokuar rrugët. Për shefin e qeverisë kjo nisëm në thelbin e saj mbart frikën ndaj reformës në drejtësi. Ata që janë ngujuar në çadër, tha Rama, nuk duan që të shkarkohen gjyqtarët e korruptuar, por për këtë duhen bindur edhe ata demokratë që nuk mbështesin kauzën e Partisë Demokratike. Janë me Partinë Demokratike. Dhe për një arsye ose për një tjetër, sot ndjehen keq, ndjehen vetëm, ndjehen braktisur, sepse nuk mund të përqafojnë një alternativë të frikës nga drejtësia. Dhe nuk mund përqafoj një alternativ që u bën thirrje, hajde të blokoj rrugët e Shqipërisë që mos pushohen nga puna, gjykatësi dhe prokurorët e korruptuar. Hajde ta lëm gjithë Shqipërinë në rrugën e mbrapsht dhe mbrapsht të varfrisë e të papunësisë për të mbajtur në punë disa gjykatës e disa prokurorë që u kanë siguruar aty në çadër pa ndëshkushmërinë për kaq shumë vite.
Kryeministri ftoi qytetarët për të votuar në 18 qershor, jo për më shumë vota për partinë që ai drejton, por për të shkarkuar gjyqtarët e korruptuar që janë armiku kryesor i PS-s. Nëse duam të rrisim ekonominë dhe nëse duam të rrisim shumë herë më shumë punësimin, duhet pushojmë nga puna gjykatësit dhe prokurorët e korruptuar. Janë ata që pengojnë, vënien në vënd për gjithmonë të drejtës pronës. Janë ata që pengojnë vënien në vënd për gjithmonë të drejtës kushtetuese të çdo qytetari për të qenë i barabartë me tjerët kur vjen puna te liria, kur vjen puna te drejtat. Dhe janë ata armiku numër 1 publik i Partisë Socialiste. Dhe me këtë armik ne do të luftojmë me mishe me shpirt dhe nuk do të rriqemi për para, jo qadre, po për para asnjë force, asnjë presioni, asnjë kërcnimi, asnjë shantazhi. Nga Gjirokastra ku takua dhe me të rinj që votojnë për herë të parë, Rama Risolli në kujtese dhe vitin e mbrapsht të 97-s. Sepse vota 18 qershorit ka brenda mundësinë për të marrë hak, për të gjithë gjyshrit që u grabitën në pronat e tyre. Për të marrë hak për të gjitha nëna që u veshën me zeza nga humbja e fëmijëve për shkak të kriminalëve që prap dolën rrugëve dhe vranë përsëri, që këtu nuk është çështja sa vota do marrë Partia Socialiste. Këtu është çështja sa grushta do marrin gjykatësit dhe prokurorët e korruptuar. Kreu i Demokratëve akuzon kryeministrin Edi Rama se po përpiqet të blej opozitën me zgjedhjen e presidentit. Lulzim Basha paralajmëroi dështimin e negociatave të cilat do të ndërmjetësohen nga ndërkombëtarët. Pasi hodhi idenë për presidentin nga populli, e ndërkohë që parlamenti ka djegur dy raundat e para të zgjedhjes së kryetarit të shtetit, kryetari demokrat flet për diversion nga kryeministri Rama përmes anëtarëve të caktuar të opozitës. Kam nxjerrur në tregun e gjës së gjallë postin e presidentit Republikës, sikur të ishte viç dhe jo institucioni që duhet përfaqësoj unitetin e popullit. E kam nxjerrur në pazar për të joshur dhe mëkuar politikën opozitare. Dje e ka marrë përgjigjen. Opozita as nuk kërkon dhe as nuk pranon pazar politik. Në një kohë kur tensioni politik ka arritur kulmin, Basha paralajmëroi edhe dështimin e negociatave të së martës ardhshme. Fajtor sipas tij është kryeministri Edi Rama. Edi Rama ka paralajmëruar qartësisht dështimin e negociatave që presim të martën e ardhshme. Ai po e thotë qartë e zezën mbi të bardhë, për karrikën time, për pushtetin tim, për pasurin time dhe një grushti kriminelesh dhe oligarkësh nuk i hap rrugë zgjidhjes që kërkoi qytetarët dhe opozita. Lideri i opozitës pati një kërkesë të pazakont në adresë të ambasadorit amerikan Donald Liu. Por është koha dhe vendi ti përsëris ambasadorit amerikan Tiranë kërkesën popullore që t'i heq vizën amerikane Edi Ramës, i cili është faktuar si shkeles i ligjit amerikan përmes donacionit ilegal në fushatën e presidentit Obama. Basha i ka dhënë përgjigje dhe deklaratës së Ramës, sipas të cilit opozita me politikën e saj synon të çojë vendin drejt destabilizimit si në vitin 1997. Kreu i PD-s tha se ata që i dhanë jetë 97-s, Rama i ka në krah dhe se protestat e opozitës do të jenë paqësore. Partia Socialiste i përgjigjet deklaratave të kryedemokratit Lulzim Basha për bllokimin e rrugëve. Në një deklaratë për mediat, Partia Socialiste thekson se Shqipëria do të votojë në 18 qershor dhe Partia Demokratike nuk mund ta ndalojë këtë. Selia Roza akuzon opozitën për vonesën dhe zvarritjen që po i bëhet reformës në drejtësi, ndërsa sqaron se nuk do të lejojë që kërcënimet që vijnë nga çadra të bojkotojnë zgjedhjet dhe të rikthejnë Shqipërinë 1997-s.
Kërcënimet e Bashës për bllokimin e rrugëve dhe bojkotin e zgjedhjeve janë një rrugë rrezikshme që na çon pashmangshmërisht vetëm drejt dhunës, pikërisht ashtu si në vitin 1997. Ne nuk do ta lejojmë Partinë Demokratike t'ju marrë peng të ardhmen shqiptarëve, thuhet në deklaratën e Partisë Socialiste. Kreu i grupit parlamentar socialiste konsideron qesharak propozimin e demokratëve për zgjedhjen e presidentit nga populli. Gramoz Druçi shprehet i bindur për mbajtjen e zgjedhjeve në 18 qershor, ndërsa siguron se nuk do të ketë destabilitet. Nga fjeri kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Gramoz Druçi u shprej sigur se vendi do të ketë presidentin e ri brenda afatit kushtetues. Si pas Druçit, propozimi i kryetarit të opozitës për zgjedhje të presidentit nga populli është qesharak. Për këtë mandat, loja ka filluar, dy raunde e konsumuar, i tret i zhvillohet javës tjetër, deri në datën 3-4 maksimumi kushtetuta i ka përcaktuar dhe me ditë dhe me orë se kur do të zhvillohet, kështu që do të kemi një emër në raundin e tretë. Sigurisht unë kam deklaruar edhe herë tjetër që në datën 24 që mbaron mandati presidentit dhe që kërkon kushtetuta, Shqipëria do të ketë president. Ruçi e konsideron koalicionin me LSI si një bashkim strategjik, ndërsa sipas tij Partia Socialiste shkon në procesin e 18 qershorit më e fortë se në zgjedhjet e kaluara parlamentare. Është bërë një punë lavdërueshme. Është bërë një punë që do të marë vot besimin për një mandat tjetër, Partia Socialiste në veçanti dhe po kështu edhe koalicioni strategjik për SLSI. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Gramoz Druçi, ndau certifikatat e legalizimeve në Levan dhe Frakull. 29 prilli është afati fundit i dorëzimit të listave të kandidatëve për deputet. Institucioni i administrimit të zgjedhjeve është i prerë në qëndrimin e tij se nuk do të ketë asnjë shtyrje afati për tej kësaj date. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk bën asnjë lëshim sa i takon afatit të dorëzimit nga ana e partive politike të listave të kandidatëve për deputet. Nëse më parë KQZ ka shtyrë afatet, duke marrë në konsiderat fundjavat si ditë pushimi, për listat e deputetëve nuk duhet të i kaloj këtë fakt. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ju kujton subjekteve zgjedhore se listat e kandidatëve për deputet dhe dokumentacioni shoqërues duhet të dorëzohen brenda datës 29 prill. Pavarësisht se kjo datë përkon me ditë të shtunë, për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kjo është një ditë pune dhe data 29 prill është afati i fundit i dorëzimit të listave të kandidatëve dhe nuk do të ketë më një datë tjetër. Komisioni bën me dije se për herë të parë lista e kandidatëve për deputet do dorëzohet në formularin elektronik, si dhe çdo kandidat duhet të plotësojë formularin e vetë deklarimit. Në zbatim të ligjit numër 138/2015 për garantimin e integritetit të personave që zgjidhen, emërohen ose ushtrojnë funksione publike. Kandidatët për deputet duhet të plotësojnë dhe dorëzojnë formularin e dekriminalizimit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pas datës 29 prill, fillon më njëherë verifikimin e dokumentacionit të kandidimit dhe verifikimin e formularëve të dekriminalizimit. Për ta përmbyllur procesin e regjistrimit të listave të kandidatëve për deputet brenda datës 5 maj. Të njëjtën e kaluar, KQZ refuzoi të merrte një vendim lidhur me kërkesën e dy partive kryesore të majorancës, PS dhe LSI, për shtyrjen e afateve për regjistrimin e koalicioneve. Kryekomisioneri Denar Biba konsideroi kërkesën si një manovër politike. Ekspertët u kërkojnë agjensive ligjzbatuese të jenë të vëmendshme pasi situata e tensionuar politike mund të shfrytëzohet nga krimi. Dy ish drejtues të shërbimit informativ, Bujar Rama dhe Fatos Klosi, theksojnë se gjatë fushatave zgjedhore grupet organizuara gjejnë terren për aktivitetin e tyre. Në një njoftim të pak ditëve më parë, Ministria e Brendshme ngriti shqetësimin se konflikti politik mund të shfrytëzohet lehtësisht nga elementë të caktuar për të kryer akte kriminale dhe destabiliteti. Ndonse në Shqipëri shërbimet inteligjente nuk kanë informacione për akte terroriste, ekspertët e sigurisë thonë se në rastet e fushatave zgjedhore dhe një klime të tensionuar politike, grupet kriminale mund të gjejnë terren sidomos në fushën e pastrimit të parave. Bujar Rama shprehet në një intervistë për Vision Plus se duhen marrë në konsiderat tre element. Para është sfondi kriminal, dhe zakonisht në të gjitha kur bënë fushata si dhe kur ka në i lëpundje politike, krimi merë më shumë fuqi, sepse do kaos në kuptimin që aji të ketë më të lirë veprimdarim, të bëjë më shumë trafiqe, dhe
pse mos të investoj edhe në grupin që po të vinë politik. Në këto kohë ai ishte më interesuar i për këtë. Mendoj që një shkak tjetër mund të jenë edhe shtete që nuk kanë kanë si të thuash një lloj ego me Shqipërinë ose duan një destabilizim në këtë rajon. Sa për sfondin politik, sigurisht që edhe ky sfond ndikon në këtë klim, po në mendimin tim Shqipëria është normal në siguri. Për ish-kreun e shërbimit informativ Fatos Klosi, situatës parazgjedhore në Shqipëri shtohen dhe faktorë të tjerë, të cilat shfrytëzohen nga grupet kriminale. Opozita në Shqipëri akoma është mendja se nuk do hyjë në zgjedhje, pas u plotësua gjendja e panditurin në çadër në bulevard dhe kjo sigurisht ka krijuar një paqartësi. Mos harojmë që dhe në rajon situata ka probleme. Ka probleme në Maqedoni që dihen, tashmë do të thonë atje po krijohen grupe para ushtarak Maqedona ose çuditërat të natyrës. Situata në Kosovë është akoma pezur. Jo do aprovohet në parlament, jo do aprovohet në demarkacionit. Tash, do thonë, është një situatë përgjithshme që unë e quaj që mirë ka bërë Ministria e Brendshme që i bën thirrje popullit për një bashkëpuni. Se kjo është ideja. Vetëm pak ditë më parë policia dhe forca speciale Renean shtuan patrullimet pranë objekteve të kultit për shkak të festës së Pashkëve. Policia shqiptare u vu në gatishmëri pas sinjaleve të agjencive partnere ndërkombëtare, sipas të cilave vendi ynë nuk është imun nga terrorizmi. Pas ngjarjes së rëndë në lokalin e Natës në qytetin e Vlorës, policia ka arritur të mbledh prova të reja. Mësohet se viktima Ergys Gjoveshaj ka qenë i ulur në tavolinën ngjitur me atë të autorëve. Fillimisht ka pasur konflikt verbal mes dy palëve dhe më pas situata ka dalë jashtë kontrollit. Ndërkohë 19-vjeçari Gani Tozaj, i cili është arrestuar si njëri nga autorët e krimit të rëndë, është marrë në pyetje. Njeriu ka thënë policisë se nuk ka qenë ai që ka shkreur armën, por kushëriri i tij. Uniformat blu po vijojnë kërkimet për dy bashkëpunëtorët e tjerë në ngjarjen që tronditi qytetin Bregdetar mbrëmjen e dy ditëve më parë. Të gjithë arrestuarit gjatë operacionit të së premtes në qendër të kryeqytetit kanë qenë me precedente më parshëm për trafik droge. Burimet e policisë i thanë Vision Plus se ka dyshime që heroina vinte nga Turqia, e për këtë arsye është kërkuar ndihmë nga autoritetet e këtij vendi. Policia e Tiranës zbulon detaje të reja për grupin e drogës që u godit pas ditën e së premtes në rrugën Myslimshyri, ku u sekuestrua 1 kg heroine, 2 kg shashësi dhe u prangosën 5 persona. Burime pranë uniformave blu thanë se të arrestuarit janë të gjithë me precedente më parshëm penal në fushën e narkotikve, nërsa Nikolin Merko është dënuar me 5 vite heqje lirie në Turqi për këtë vepër, pasi u kap me 9 kg heroin. Edhe Fation Bahiti e Avdyl Musaga i kanë qenë më parë të dënuar në Elbasan për trafik narkotikësh. Sipas policisë, droga e llojit heroin dyshohet se kanë bërritur nga Turqia nëpërmjet furnitorit Nikolin Merko. Nga ana tjetër, blut kanë kërkuar informacione edhe nga pala turke, pas dyshimeve se në rrjet mund të jenë të tjerë persona të përfshirë. Në ditën e dytë të protestës, banorët e zonës të Torovicës bllokuan superstradën Lezhë-Shkodër në kryqëzimin e Balldrenit. Protestuesit kërkojnë rehabilitimin e segmentit rrugor që lidh Torovicën me aksin kombëtar. Gjatë protestës, trafiku rrugor u paralizuar në njërin krah duke krijuar rradhë të gjata mjetesh. Drejtuesit u detyruan të devijojnë lëvizje në rrugën e vjetër të Torovicës. Prej kohësh në rrugën e kësaj zone nuk është vendorë dhe për këtë shkak ajo është në gjendje të mjerueshme. Temperaturat e pazakonta për stinën e pranverës u kanë kushtuar shumë fermerve në juglindje të vendit. Ata ankohen se kanë pësuar dëme të mëdha veçanërisht në pemtari. Specialistët e bujqësisë po bëjnë verifikimin e dëmeve në terren për të parë mundësinë e kompensimit. I ftohti i prillit ka rezultuar fatal për pemtarin. Temperaturat e ulta të ditëve të fundit kanë dëmtuar një pjesë të mirë të kulturave bujqësore. Fermerët e Korçës thonë se kanë pësuar dëme të konsiderueshme në kulturat e mollës dhe qershive. Në masën 50-80%, ky fakt përkthehet në miliona lek të humbura. Kam 35 dy lym, vetëm moll qershi kumlla. Dëmi është i madh? Është shumë i madh. Edhe është i parupërrupshëm, sepse kjo jo vetëm si vjet, po edhe për mot, kjo ka dëmtime fare. Shumë të mëdhaja. Që do të thotë? Që do të thotë neve jemi në zeroja. Nuk kemi nga ja mbajmë. Ne presim të bëhet qershia, të marrim lek, të mbajmë shpinë. Ne nuk kemi marrë asnjë njoftim nga ministria.
e bujqisë ose drejtoria e bujqisë, e cila të njoftoj fermerët që me ulljen e temperaturave duhet të merrni masa. Paguhet një person atje, është një ekstensionist nga drejtoria e bujqisë për çdo komunë, për të njoftuar për këtë punë merr paranë. Neve plus shpenzimet që kemi bërë, mesata e çdo shtëpi që nga 4 milionë çalik që bëjmë shpenzime, neve na bëhet deficit e për vitin e ardhshëm. Kjo është më keq. Që neve na duhen edhe kaq para për të vënë për mot. Po lesi, ku të gjejmë? S'kemë ku gjejmë. Mësohet se drejtoria e bujqësisë së zonës do të nisë inspektimet e dëmeve. Më pas do të hartohet një raport për ta dorëzuar në ministrin përkatëse, ku do të shikohet mundësia për kompensim. Problemi më i madh i fermerëve është mungesa e tregut për shitjen e produkteve të tyre. Ndaj dëmet nga ngricat nuk bëjnë gjë tjetër veç se rëndojnë më tej pozitën e tyre duke i çuar ata drejt falimentimit. Kryebashkiaku i Tiranës ka prezantuar në Spanjë disa nga projektet e rëndësishme të kryeqytetit. Erjon Velia i mori pjesë në aktivitetin organizuar nga rrjetin ndërkombëtar i folësve publik. Superheronjt e Tiranës, kështu i ka cilësuar fëmijët kryetari i bashkisë Erjon Velia i gjatë një fjale të mbajtur në eventin TEDx, rrjeti ndërkombëtar të folësve publik i zhvilluar në Spanjë. Duke prezantuar modelin e tij për ndryshimin e kryeqytetit shqiptar, Velia i tha se një merit të veçantë për këtë proces kanë fëmijët. When we wanted to start a day without cars, kur donim të fillonim një ditë pa makina, në një vend ku kryeqyteti në dy dekada nga 17 makina u bë me 170.000 mjete, përpaksa nuk u bllokuam. Të gjithu zemruan shumë, më telefononin, bërtisnin, më shanin në mediat sociale. Por mënyra e vetme për të fituar këtë betejë ishte kur fëmijët dolën në rrugë, i zunë të gjitha rrugët dhe ishte shumë e vështirë për të rezistuar këtij ndryshimi. We can all be a bit like Peter Pan. Ne mund të jemi të gjithë si Peter Pani dhe të krijojmë botën tonë të vogël të kurkundit aty ku jemi dhe mendoj që duke vendosur fëmijët të parët, mund të bëjmë ndoshta revolucionet më të mira që kanë parë ndonjëherë qytetet tona. Kryebashkiaku i Tiranës ka prezantuar nismat e tij dedikuar fëmijëve, projekti për tjetërsimin e kopshteve dhe çerdheve, krijimi i hapësirave argëtuese, ndërtimi i parkut më të madh pavarësisht kundërshtive dhe protestave. Po ashtu, kryetari i bashkisë ka prezantuar edhe projektet më të rëndësishme urbane që po zbatohen në Tiranë, të cilat sipas Veliaj do t'i sjellin kryeqytetit një tjetër imazh dhe zhvillim. Francezët do të votojnë në shtetërrethim të dielën në raundin e parë të presidencialeve. Frika e sulmeve terroriste ka bërë që autoritetet të angazhojnë policinë dhe ushtrinë për të garantuar rendin dhe procesin. Plot 50.000 agjent policie dhe 7.000 ushtar do të angazhojnë për mbarvajtjen e raundit të parë të zgjedhjeve presidenciale në Francë. Vendimi u mor në mbledhjen e Këshillit të Mbrojtjes, menjëherë pas sulmit të fundit në Paris. Ndërkohë në ditën e fundit të fushatës, kandidati Emmanuel Macron shprehu bindjen që gjithçka do të shkojë mirë, ndërsa Marine Le Pen tha se vendi vijon të mbetet mjaft i ekspozuar ndaj sulmeve terroriste. Kryeministri Kazanev theksoi se francezët nuk duhet të kenë frikë të ushtrojnë të drejtën e tyre këtë të diel. Duhet ju kujtoj se qeveria ka mobilizuar forca sigurie në muajt që kemi lënë pas dhe sigurisht që në ditët e ardhshme më shumë se 50.000 oficer policie do të organizohen për sigurinë e procesit zgjedhor. Pjesë e këtij operacioni ruajtës do të jenë gjithashtu edhe 7.000 antarë të personelit ushtarak. Gara më e ashpër përpritet të zhvillohet mes centristit Emmanuel Macron dhe radikales Marine Le Pen. Në bazë të sondazheve të fundit, Le Pen mund të dalë fituese në raundin e parë këtë të diel. Por gjithçka pritet të përmbyeset në balotazh, aty ku Macron mund të fitojë mbështetjen e votuesve të kandidatëve të tjerë. Protestat kundër partisë radikale AfD kanë përfshirë qytetin e Kölnit në Gjermani, tubuesit kanë tentuar të bllokojnë hyrjen e delegatëve në ndërtesën ku do të mbajë kongresi dhe përpasoi janë përplasur me policinë. Tensioni lart në Köln aty ku Partia Radikale Alternative für Deutschland AfD po mban kongresin e saj zgjedhor. Të paktën 10.000 protestues kanë tentuar të blokojnë hyrjen e delegatëve në një hotel në qendër të qytetit, duke shkaktuar dhe përplasje me forcat e rendit. Si pasoj të paktën 2 agent policie kanë mbetur të plagosur, ndërsa janë shoqëruar disa protestues. Policia deklaroi se ka angazhuar qindra agent shtesë për të garantuar sigurinë. Alternativ für Deutschland ka siguruar mbështetje të mëdha në zgjedhjet e fundit lokale dhe tani synon të hyjë për herë të parë në Bundestagun Gjerman. Kjo forcë politike është kundër emigrantëve dhe akuzohet se ka pikpamje naziste. Megjithatë, sondazhet e fundit sugjerojnë se ka një rënje të mbështetjes nga 15% vitin e kaluar në 8% aktualisht.
Për shumë se 100 ushtar afgan dyshohet të jenë vrarë si pasojë e sulmit të talebanve në një bazë ushtarake, njoftoi Ministria e Mbrojtjes. Luftimet zgjatën për disa orë në provincën veriore të Balkit. Talebanët sulmuan ushtarët që po dilnin nga xhamia e bazës ushtarake pas faljes të premtes, si edhe të tjerë që ndodheshin në obor. Talebanët njoftuan se e kishin ndërmarrë sulmin duke përdorur kamikaz për të thyer sistemet e mbrojtjes. Të paktën 10 taleban u vranë gjatë luftimeve, ndërsa vetëm njëri u kap nga autoritetet. Tingujt e koncertit simfonik kanë jehuar mbrëmjen e së premtes në Universitetin e Arteve. Në drejtimin e dirigentit maltez Josef Debrikat, instrumentistët shqiptarë kanë përcjell muzikë nga vende të ndryshme. Ato i kemi ndjekur her pasere në koncerte të mëdha dhe muzikë dhome. Studentët e njohin pedagogën Silvana Skënderi si artistin që mbush sallat plot kur luan në piano. E tillë ishte edhe mbrëmja së premtes në Akademinë e Arteve, ku pianistja ka sjell nga klasiku norvegjez një atmosferë romantike. Grigu është një kompozitor tërësisht romantik, që ka shkruar muzikë shumë bukur. Unë të them që ishte një bashkëpunim i fryqëm, unë ndjeva mirë, është kënaqësi që të luash me orkestrën e radio-televizionit gjithmonë, janë shumë profesionist, ndjehem vërtet të nderuar. Universiteti i Arteve priti edhe dirigentin maltez Josef Debrikat. Muzika klasike e Maltës nuk ka mbërritur asnjëherë më parë në Tiranë dhe kjo është rrisi edhe për orkestrën e radio-televizionit shqiptar që ai drejtonte. Është hera e parë që unë vi në Shqipëri dhe për te i pritshmërive që kam pasur para se ta vizitoj Shqipërinë, dal me një përshtypje të jashtëzakonshme. Zgjodha që mbrëmjen ta nis me një kompozitor maltez për t'ju prezantuar dhe pak nga kultura ime. Në piano bashkohet pastaj dhe Silvana Skënderi, që do të përcjell kulturën norvegjeze për ta mbyllur më vonë me nota nga Çekia. Ajo që dua të theksoj është bashkëpunimi shumë i mirë me instrumentistët e orkestrës tuaj. Ata janë shumë të përgatitur dhe provat kanë shkuar më së miri gjatë gjithë javës. Më shumë se 50 artistë u angazhuan për të sjellë në sallën e Akademisë së Arteve një koncert simfonik të këtij lloji. Po e shqetësuar se situata në Shqipëri mund të përshkallëzohet, portali Eurreporter thekson se Brukseli ka kërkuar që opozita t'i jap fund bojkotit. Rama e përgjigjet opozitës për bllokimin e rrugëve të hënën, nuk trembemi nga presionet, personazhet e 97-s janë ngujuar në çadër se kanë frikë nga drejtësia. Basha akuzon kryeministrin se ka përgatitur dështimin e negociatave për zgjidhjen e krizës, Rama kërkon të blejë opozitën me zgjedhjen e presidentit të ri. Komisioni Gjendror i Zgjedhjeve u bën thirrje partive, dorëzoni listat e kandidatëve për deputet brenda datës 29 prill, nuk do të ketë asnjë shtyrje afati. Policia zbulon detajet e reja për grupin e drogës që u godit në Tiranë, të gjitha arrestuarit me precedent penal, dyshime se heroina vinte nga Turqia. Përfunduam këtu shikues të nderuar, por më shumë informacion çdo moment të ditës ju gjeni duke klikuar në faqen tonë të internetit vizionplus.tv. Ndajemi këtu së bashku. Faleminderit për vëmendjen.